Në Tiranë ai dubloi Velien me dy persona, Spiropalin dhe Manastirliu, cilët tani, domethënë janë dy persona që shkojnë tek Veliaj. Pra Veliaj nuk e drejton më Tiranën si dikur vetëm me grupin e tij. Qartë. Po drejton me dy njerëz që janë shumë afër. Si e shpjegoj, domethënë si e shpjegojmë këtë ndryshim, ose si e shpjegon ti këtë ndryshim që Tirana nga 2021-shin, 2025-ën nga një u bë me 3 dhe le të themi 3 barazbleshëm, është konteksti politik ku ndodhen të gjithë aktorët e Partisë Socialiste apo zmadhimi që mund të pësoj Tirana në 2025 me shtimin e mandateve? Është një mënyrë, jo, Tirana e madhe ka qenë dhe në 2021-shin. Thjesht mënyra se si e kontrollon tani ai Tirana. Pra, një pushtet politik, cili nuk ja lën më vetëm me Rion Veliaj. Por ajo që ishte për mua, domethënë, sfidë të cilën ja kaloi dhe opozitës, ishte ideja që tha, nuk do janë në listën e sigurt deputetët e vjetër. E analizojmë pak më pra, vonë këtë. Jo, po, kjo ishte e veçantë se këto tjera, domethënë, raporti takort jam për zotin Balla, unë mendu, domethënë, duke si një lloj rikthimi pas atij shkarkimit Beft edhe një njerëz shumë i rëndësishëm politik gjatë tyre viteve në PS, një njerëz që ka bërë betejë, domethënë, rikthehet sekretar për diasporë, një vot në provë për 2025-ën, të shikojmë nëse do realizohet edhe si do realizohet. Çështja është që duke shuar një sfidë, domethënë, në ditët kur debati në opozitë është do janë lista të sigurta, do janë lista të hapura, do janë kështu, ai bëri këtë tjetër që deputetët e mi të vjetër nuk do janë në listën e sigurt, në listën e sigurt do janë njerëz të rinj, cilët do promovohen gjatë asaj kohe. Ata do dalin, po. Pra, e prekim pak më vonë prapë atë. Do të rim pak tek lista tek Tiranat. Eksiola, edhe po, Arbri, po, po okay. Do duhet të shtoja diçka te Tirana. Te domethënia e emrave. Po. Unë e shoh Jonida në dy rrafshe. Së pari, Edi Rama kërkon mandatin e 4, duke ditur që partia që ai drejton ka një sër akuzash, persona të cilët kanë qenë në krahun e tij të djatë, shpeshherë janë akuzuar apo janë edhe përpara drejtësisë, është më e vështirë në një qark si Tirana, i cili nuk është bastion i majt apo i djatë, nuk ka vot neutrale, ka dhe një pjesën më të madhe të tortës së mandateve, nga 36 mund të shkojë 38, 39-40 në varësi të lëvizjes së popullsisë. Pra, një është kjo pikë. Dhe e dyta është fakti se tani më Erion Veliaj bashkohe me kolegët, nuk e ka peshën elektorale dhe politike të vetme në Tiranë dhe i tregon në këtë mënyrë duke i vendosur dy personazhe me një jetgjatësi politike si Spiropali dhe Manastirliu, dhe duke nisur nga sot Veliaj nuk do ta ketë më pushtetin të vetëm në një qark si Tirana, të cilën e kishte dikur në 2021. Urdro? Që është një tretë e Shqipërisë. Që është një tretë e Shqipërisë dhe që do ndahet, kam përshtypjen që Tirana mund të jetë qarku edhe që mund të ndahet në varësi, të se jemi 8 muaj përpara zgjedhjeve, edhe numri i mandateve për njërën parti apo për tjetrën, po flasim për dy kryesoret. Duke marrë parasysh peshën elektorale që ka së pari dhe së dyti, duke konfirmuar deri diku edhe zërat që kanë qarkulluar në media në mënyrë informale për zotin Veliaj, i largon atë peshën e të gjithë pushtetshmit, duke i vendosur dy personazhe si që janë Elisa Spiropali dhe Ogerta Manastirliu. Por duke zgjedhur për ta mbajtur, pasi edhe zoti Veliaj duhet të ka peshën e tij elektorale si kryetar bashkie, por edhe peshën elektorale në Partinë Socialiste. E kuptoj, për shkak të angazhimit që ka pasur në krye edhe pushtetit madh që ka pasur edhe për shkak të Bashkisë Tiranës. Emrat e tjerë që janë për herë të parë, po themi Maznikun Elbasan, Gonxhen në Dibër, Çuçin e tham pak përpara, nuk do jetë vetë, nuk do jetë vetë ka. Unë duhet të fëllë pak nga Tirana. Ne nuk e dim nëse do jetë në Shkodër. Nuk ka një informacion të sigur nëse do jetë apo jo në Shkodër. Në fakt, ditës së sotme diskutonim me kolegët në tre qarqe Partia Socialiste e kanë betejën të mbyllur në Dibër, në Kukës edhe në Shkodër. Pra nuk ka një gar të hapur. Nëse Edi Rama deklaroi sot që do të qëndrojë asaj, që nuk do të jetë në listë të mbyllur, pra ta ketë vendin e sigurt me një mandat rrezikuar. Absolutisht. Nëse do ta zgjedh këtë, mbetet për të parë pastaj. Por të thënë disa gjëra për Tiranën, ta fillojmë nga Tirana. Në zgjedhjet e kaluara, si lokale, si parlamentare, kryeqyteti nuk është se ka performuar mirë në kuadër të zgjedhjeve. Kujtojmë që Bashkia Rogozhinës, që është pjesë e qarkut të Tiranës, fitoi me një diferencë shumë të shkurtër votash, shumë të vogël me vota, pastaj u bën rizgjedhjet përsëri. U pati dy herë proces votimi. Kavaja u humb,
dhe automatikisht duhet të kishte një ndërhyrje nga anë e Zotit Rama. Dhe unë në këtë kuadrë e shikoj që ai po ndërhyn për të mos ia lënë asnjë gjë rastësisë. Që do thotë, Zoti Veliaj do ketë qytetin, ku padyshim është dhe më i fortë, ka strukturat, ka edhe bashkin, patjetër një mjaft më mirë terrenin dhe secili i ka vënë, pra asnjë nuk i lihet rastësisë. Zonja Spiropali varet këtë do ketë, ka vajën Rogozhinën dhe ndonjëherë pastaj edhe pjesa që e ka zonja Manasiliu. Dhe mos harojmë që janë njerëz që kanë arritur rezultate shumë të mira, sidomos zonja Spiropali në zgjedhjet e fundit u fituar bashkia Shkodrës. Kështu që automatikisht kishte nevojë kryeqyteti edhe për një dublim akoma më të madh për ta bërë më të sigurt në kuadër të llogaritjeve politike që bën zoti Rama. Por për të shkuar pak edhe në qarqet e tjera, është një bast, sidomos pjesa që ka të bëjë me Dibrën, sepse kishim atje u formësua politikisht dhe në aspektin elektoral zonja Balluku, fitoi 4 bashki dhe megjithatë në zgjedhjet lokale të kaluara, megjithatë pushtet që mori, patjetër që kostumi i Dibrës i rinte i ngushtë. Duhet kalonte në një qark akoma më sfidues, ndërsa Fieri nuk është pa logjik. Po të shikoni zgjedhjet e fundit parlamentare, opozita ka dalë me rezultatin më të mirë që ka marrë ndonjëherë. Pra ka dalë 9-7 rezultate. 9-7, herë fundit që Partia Demokratike dhe opozita në tërsi, ka patur rezultatin më të mirë në Fier, ka qenë me të ndjerë në Oldashin vitin 2009, që ka qenë rezultatin 9-6. Dhe Fieri nuk është se ka patur performansë të mirë. Prandaj Fieri kishte domosdoshmëri dhe duhej të kishte një ndërhyrje, patjetër nga Partia Socialiste, sepse diku është konsideruar hambar, por votash, por me ndryshimet dhe me atë luftë politike që bën 2021-shin, lëshoi terren e majta. Prandaj shkuarja e zonjës Balluku i jep një peshë akoma më të madhe dhe një vëmendje akoma më të shtuar për ta mbledh Fierin me të gjitha. Sepse në pakta qarqe që mënjanohet dhe kryetari i bashkisë, si deleguar qarku, që është zoti Subashi, dhe çohet një emëruar nga kryeqyteti. Pra kjo dhe që është numri 2 i qeverisë për t'i dhënë edhe një herë peshën e madhe që Fieri do ketë për të majtën. Dhe kujtojmë që edhe përballë është zoti Gazmen Bardhi, sekretari përgjithshëm i PD-s, i grupit parlamentar ndjes të